shtoi se pret nga Gjermania të vazhdoj angazhimin e saj, edhe gjatë kryesimit të Të ndëruar shikues, juftoj tani në vazhdim të ndjekim së bashku dhe një blok lajshmesh. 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 Që të bëj lajshmesh? Mirë, të ndëruar shikues, juftoj tani në vazhdim të ndjekim dhe në blok lajmesh. Së ne tamë të e. Në mbrëmjet orës 20 në polici nga urgjenca e spitalit të Kostivarit, kanë raportuar se një 46 vjeçar nga fshati Jellovc. Fshatin Forin ka nisur një aksion ekologjik në vendin e quajtur Rudina, në periferi të fshatit. Aksioni iniciuar nga bashkësia lokale e fshatit, gjeti mbështetje të gjerë nga ndërmarrja publike komunalec dhe komuna e Gustivarit. Nga bashkësia lokale e këtij fshati shpjegojnë se terreni që po pastrohet do të rrethohet, do të vendoset tabelë paralajmëruese që të mos hidhe mbeturina në të ardhmen. Ndryshe, kjo aksion më i madh deri tani në Forin ka për qëllim që lëndinën e Rudinës të marrë pjesë. Lëndina e Rudinës të marrë e kënaqshëm fort. Në lindjen e kreut të partisë Ali Ahmeti, zëvendës kryeministri i qeverisë Artan Grubi, u sistemua në objektin e ri të ministrisë për sistem politik. Në konferencë u paraqit bashkë me kryeministrin Zoran. A vas djerë se më kanë dojë? Në bëkana tjetër që shqenë në shumë në vërtek? Ha? Në bëkana këshu du të rejë? Zdë dë shumë e rejë. Pa kësho nuk ka interesant, kësho rej non stop, në? U te e shë. Prej te e se mund të sapat këme ishë. Me nga të rëshim prej barje, se efte le dhuj. Benzina Euro Super BS 95 nga mesnata do të shtrejndohet për gjysmë denari për liter, ndërsa çmimi i derivateve të tjera mbetet i njëjtë, kështu vendosi sot Komisioni Regulator për Energjetik. Çmimi i ri Euro Super BS 95 do të jetë 61 denar për liter, ndërsa Euro Super BS 98 vazhdon të shitet për 62.5 denar për liter, si dhe Euro Diesel edhe këtë javë do të shitet për 53 denar për liter. Këto çmime vlejnë deri të hënën e ardhshme. Me sukses. Koha deri kurrenti shtetëror për statistika duhet të përgatisë metodologjinë për zbatimin e regjistrimit nuk është optimale. Kështu vlerëson zëvendës drejtori i Entit Shtetëror të Statistikave Ilmi Selami, i cili thotë se ndërkohë që regjistrimi është shtryr. Është rejë regjistrimi.